Pas 4 vitesh e gjysmë, gjatë të cilave u ndruan 3 kryeministra, u zhvilluan 2 palëzjedhje të përgjithshme dhe një referendum në 2016-ën për largimin nga Bashkimi Evropian, dalja e Britanisë u finalizua të njëjtën. Palët rënë dakord mbi një marrëveshje tregtare me vlerë mbi 900 miliard dollar. Pas marrëveshjes, palët pretenduan fitoren. Do të ketë një zonë gjigande të tregtisë së lirë dhe ne do të jemi më njëherë antar të saj. Në të njëjtën kohë do të jemi në gjendje të bëjmë marrëveshjet tona të tregtisë së lirë si Mbretëri e Bashkuar. From a position of strength we were able to come forward. Arritëm të dilnim me marrëveshjen më gjithëpërfshirëse që kemi pasur ndonjëherë. Kjo marrëveshje do të hyjë në histori. Teksti i marrëveshjes arrin në mbi 2000 faqe e ka të ngjarë të shkaktojë debatet më tejshme me publikimin e detajeve në ditët në vijim. Marrëveshja siguron tarifa zero për mallrat, me gjithë largimin e Britanisë nga tregu i përbashkët dhe doganat e BE-s. This trade deal. Fakti është se kjo marrëveshje e bën më të vështirë tregtin. Tregtia do të ngadalësohet dhe do të shtrenjtohet mes Mbretërisë së Bashkuar dhe BE-s, dhe kjo nga ana tjetër ka pasoja ekonomike. Por megjithatë ai ishte një fjalim fitoreje. Boris Johnson u zgjodh kryeministër për të realizuar Brexitin dhe e realizoi atë. Në Londër, një qytet nën masa të rrepta bllokimi për shkak të koronavirusit, qarkullonte një ndjenjë lehtësimi. I think we've had a terrible year. Patëm një vit të tmerrshëm dhe ky është vërtet një lajm i mirë, sinqerisht. Well, it's better than a no deal. Është më mirë se sa të mos kishim fare marrëveshje, por prapë mbar të gjitha dizavantazhet e largimit nga Bashkimi Evropian. Pra, bëm më të mirën e mundshme. Bisedimet tregtare ishin penguar për javë të tëra nga çështja e drejtave të peshkimit. Marrëveshja do të thotë që flotat evropiane të peshkimit të heqin dorë nga 25% e kuotave aktuale të peshkut gjatë 5 viteve të ardhshme. Parlamenti britanik pritet ta miratojë me shpejtësi marrëveshjen më 30 dhjetor. Por në Bruxelles, ligjvënësit e Bashkimit Evropian thonë se ata synojnë ta shqyrtojnë atë me kujdes e nuk do të nxitohen për ta ratifikuar. Kjo nuk kupton të tjera pengesa përpara. Vota e Britanisë për të lënë Europën konsumoi vite të tëra debati të ashpër politik dhe vazhdon ta mbajë vendin të ndarë. Një betejë jo vetëm për politikë dhe para, por edhe për identitet e vlera. Sipas parashikimit të vetë qeverisë, Brexiti do t'i kushtojë Britanisë 2% prodhimit të brendshëm bruto vetëm vitin e ardhshëm, por kryeministri Johnson thotë se Britania do të përparojë fuqishëm jashtë Bashkimit Evropian. Kjo do të vihet në provë duke filluar nga 1 janari. You're a tail.